Edirama me hajdutët e tij si Alibaba me 40 hajdut. Me këtë simbolik zgjodhën të protestojnë demokratët sot, ndërsa protesta e tyre ka hyrë në ditën e 11. Më të kontestuarit e demokratëve për korrupsion nga radhët e ministrave, deputetëve, përfshirë dhe kreun e Bashkisë së Tiranës, u bën personazhe të një instalacioni ironizues me fytyra të njohura të mazhorancës. Me çalma në kokë në mes të këtij instalacioni ishte vendosur fytyra e kryeministrit Rama, ndërsa në dy krahët e tij, Beqa Ahmetaj, Braçe Tahiri Bushati, Ruçi Gjiknuri Balla, gjithsej 10 personazhe të mazhorancës. Fillimisht instalacioni u nxor dhe u mbajt për pakoja çadrës së protestës përpara kryeministrisë. Më pas, ai u çua në një prej çadrave në Tiranë, aty ku qytetarët nënshkruajnë provetingut. Në të njëjtën çadër atë moment ndodhej edhe deputetja socialiste Orda Xhaçka, e cila përcolli qetësisht këtë situatë. Të dyja palët veç e veç, të rinte FRPD-s nga njëra anë dhe Xhaçka nga ana tjetër, bën një deklaratë për vetingun. Demokratët thanë se personazhe në foto janë në fakt ata që nuk e duan vetingun, ndërsa deputetja socialiste bëri thirrje që vetingu duhet të bashkojë dhe jo të ndaj shqiptarët. Janë këta oligark, këta shefa të grupeve të punës të shkatrimit të shqiptarëve, të vjedhjes së votave, të shëndetësisë të korruptuar, të drogës, me në krye sultanin e tyre, që kanë sill njerëzit, qytetarët e Tiranës, për të firmosur vetingun i cili i shpëton këta njerëz, dhe jo vetingun i cili i dënon këta njerëz. Reforma drejtësi nuk duhet të vër kundër njëri tjetrit qytetarët e këtij vendi, përfshirë edhe anëtarët e forumeve rinore apo partive politike, sepse reforma drejtësi dhe vetingu është i gjithë qytetarëve, nuk është as i njërës pal, as i tjetrës, dhe është në interesin më të mirë publik. Pas kësaj, demokratët ikën nga çadra e vetingut, duke lënë aty instalacionin e tyre.